Përshëndetje të gjithëve, ky është edicioni i zgjeruar i lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Bordi News24 reagon pas komenteve të fundit në formë sulmesh për ndryshimet në këtë televizion. Bordi News24 vëren se ato burojnë nga logjika jo profesionale dhe nga interesa që nuk janë të opinionit publik. News24 siguron se ndryshime janë bërë, po bëhen dhe do të vijojnë të bëhen, por asnjë parti politike apo interes tjetër nga i publikut nuk ka ndikuar dhe nuk do të ndikojë në vijën editoriale të këtij televizioni. Italia më në fund gjen marrëveshje. Giuseppe Conte mori sot mandatin nga presidenti Mattarella për të formuar qeverinë e re të Italisë me dëshirën për të punuar e për ta bërë vendin më të mirë. AKU ka bllokuar tonelata me miell dhe ushqim të përzierë me minj, insekte e krimba në një magazin në Fushkruj që sipas autoriteteve kishte 18 vjet veprimtari dhe ishte hera e parë që kontrollohej. Organizata botërore e shëndetësisë vëren se në Shqipëri fruthi nuk mund të konsiderohet i eliminuar. Ekspertët paralajmërojnë se dezinformimi në rrjetet sociale për vaksinën e fruthit ka përhapur sëmundjen në mënyrë të frikshme. Nëse nuk do të merren masa, do të ketë vdekje tragjike, paralajmëron drejtori i OBSH-s për Europën. Prokuroria ka çelur dosje të re për çështjen 613 kg kokainë që u zbulua vjet në magazinën e Arbër Çekajt në Maminas. Dosja e re lidhet me hetimin e bashkëpunëtorëve të Çekajt, i cili ndodhet ende në Gjermani, ku ka kërkuar atje azil politik. Gjykata në Durrës është thyu për në 10 shtator seancën për ekstradimin e shtetasit rus Rasul Miklaev, i arrestuar për lidhje me organizata terroriste. Në seancë ai kërkoi drejtësisë së shqiptare të mos e ekstradonin në Rusi, pasi aty rrezikohet të vritet. Në Maqedoninë e Veriut ka nisur procedura për shkarkimin e prokurores së posaçme Katica Janeva. Kjo e fundit, e cila ndodhet në Paraburgim, akuzohet për një rast të rënd korrupsioni. Bordi i televizionit News24 reagon pas komenteve të fundit në formë sulmesh për ndryshimet në këtë televizion. Bordi i News24 vëren se ato burojnë nga logjika jo profesionale dhe nga interesa që nuk janë të opinionit publik. Bordi siguron se në televizion ndryshime janë bërë, po bëhen dhe do të vijojnë të bëhen, por asnjë parti politike apo interes i ndryshëm nga i publikut nuk ka arritur dhe nuk do të arrijë të influencojë vijën editoriale të këtij televizioni. Lidhur me reagimet ndaj lëvizjeve të sezonit të ri në News24, bordi i këtij televizioni vëren se këto komente dhe kritika në formën e sulmeve burojnë nga logjika jo profesionale dhe nga interesa që nuk janë as të teleshikuesve dhe as të opinionit publik. Edhe ky sezon i ri, ashtu sikur se sezonet e kaluara në News24, nis me një riformatim profesional në përputhje me strategjinë tonë si media për kontekstin dinamik në të cilin ndodhet media shqiptare në tërësi, ashtu si edhe çdo media botërore në raport me teknologjinë dhe tregun e audiencës. News24 gjatë gjithë këtyre viteve është dalluar për profesionalizëm, diversitet, transparencë, mungesë të çdo lloji censure apo ndërhyrje, përfshirje të gjithë ideve, kulturave dhe frymave të gazetarisë dhe jetës publike shqiptare, duke mbajtur dhe duke ju dhënë hapësirë në median tonë profileve të shquara të jetës publike dhe të gazetarisë. Të gjitha kontratat dhe bashkëpunimet ndërmjet gazetarëve me logot e tyre individuale dhe News24 si logo institucionale shprehin interesin e ndërsjellë të dy palëve. Këto lëvizje të dy anshme kanë vetëm një qëllim: ngritjen e audiencës dhe përfaqësimin e interesit publik dhe teleshikuesve që mbetet qëllimi përhershëm i News24, duke synuar forcimin e mëtejshëm të këtij televizioni në terma të profesionalizmit, ritmit dhe maksimalizimit të audiencës. Gazetarët e sezonit të kaluar punuan në liri të plotë dhe pa asnjë ndërhyrje editoriale në hapësirën e tyre, duke përmbushur çdo detyrim kontraktual nga ana jonë. Ndryshime janë bërë, po bëhen aktualisht edhe do të vijojnë të bëhen në të ardhmen, por asnjë parti politike apo interes tjetër nga i publikut nuk ka arritur dhe nuk do të arrijë të influencojë vijën editoriale të këtij televizioni. Sulmet dhe komentet e pabaza në lidhje me këto lëvizje bien ndesh me vetë interesin publik, i cili kërkon të mësojë të vërtetën, të njohë të gjitha pikpamjet dhe jo instrumentalizimin e medjave apo emisioneve për qëllime të tjera. Reagimet të tilla janë të motivuara nga shqetësimi që shkakton faza e re e zhvillimit profesional të News24
dhe kanë burimin nga lidhjet me interesat e ngushta politike, të biznesit apo të logove të tjera në konkurrencë me ne. Për shkak të origjinës së tyre të dyshimt, sulme të tilla nuk e cënojnë as pak aleancën e News24 me opinionin publik dhe teleshikuesit. Askush të mos trembet nga vendimet tona, nëse s'ka gjë për t'i fshehur publikut. Në mbledhjen e kryesisë, ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati ka dalë hapur kundër qëndrimeve të partisë në lidhje me rastin e Valdrin Pjetrit. Bushati e cilëson të gabuar vendimin për shkarkime masive në Shkodër dhe kërkon trajtim me rrënjë të fenomenit Pjetri, duke nisur nga pranimi i përgjegjësive dhe kërkimi i faljes ndaj qytetarëve. Si pjesë të gabimeve të Partisë Socialiste, Bushati përmend edhe rikthimin në parti të personave të larguar me të shkuar të dyshim. Ndërpresim për pak momente, ose më saktë do të kemi mundësi ta ndiqni pas pak kronikën, pasi do të shkojmë live tani me kreun e Amas. Mediave ka zhvilluar një mbledhje të radhës, por specifike, pasi tema kryesore ka qenë procesi i mbylljes transmetimeve analoge dhe kalimin transmetimet numerike në zonën më të madhe, e cila mbulon gjysmën e popullsisë së Shqipërisë, atë Tiranë, Durrës, Vlorë. Administrata ka dërguar një informacion të detajuar në bord me zhvillimin e procesit, të mirat, mangësit, pra informacion shumë i detajuar. Gjithashtu, autoriteti mediave gjatë kësaj periudhe ka kërkuar informacion nga institucionet publike, por ka zhvilluar dhe një sondazh me një kampion prej 1600 qytetarësh për të marrë një informacion sa më detajuar për mënyrën me cilën ata shikojnë transmetimet audiovizive dhe ka rezultuar që ende një numër shumë i lartë qytetarësh vazhdojnë të shikojnë në transmetimet analoge. Duke pat parasysh rëndësinë e këtij procesi, përcaktimin në strategjinë për kalimin në transmetimet numerike të vitit 2012, sipas cilës transmetimet analoge në një zonë caktuar mbyllen pasi gjithë popullsia ose pjesa më e madhe e saj të jenë pajisur me marrës numerik, duke u referuar rekomandimeve të lëna nga Kuvendi i Shqipërisë, si dhe duke vlerësuar faktin që në qarqet Tiranë-Durrës banon gjysma e popullsisë së Shqipërisë me unanimitet, bordi i Amës ka vendosur për 4 pika. Shtyrjen e afatit të mbylljes transmetimeve analoge në qarqet Tiranë-Durrës-Vlorë me 30 ditë. Operatorët ekonomik në treg, kryesisht platformat audiovizive, të cilat tregtojnë dekoderët, vënë në dispozicion, të japin informacion në mënyrë të përsëritur lidhur me sasinë e dekoderëve që disponojnë. Kjo pikë duhet sqaruar mirë, pasi operatorët kryesorë, sidomos ato që kanë platforma audiovizive, nuk kanë dhënë informacion për sasinë e dekoderëve mbas pyetjes që është bërë në institucione. Pika 4. Operatorët privat kombëtar, cilët ende nuk mbulojnë me sinjal në qarkun e Vlorës, Bashkitë, Sarandë dhe Himar, të marrin masat me njëhershme për shtrimin e infrastrukturës digjitale. Ky është një problem shumë thelbësor, pasi në qarkun e Vlorës 3 nga platformat nuk kanë sinjal në zonat mëdha urbane. Flas për Sarandën dhe për Himarën, zona shumë të rëndësishme, sidomos tash që është dhe sezon turistik. Dhe pika e 4, ti drejtohet qeverisë me kërkesë për ngritjen e menjëhershme të Komitetit Ndërinstitucional të Punës për ndjekjen e procesit digitalizimit, i cili nuk funksionon prej vitit 2017. Për arsye se Ministria e Inovacionit që ekzistonte në atë kohë nuk është më në qeverinë e re të pasgjedhjeve. Bordi i Amës vlerëson se shtyrja me 4 javë do të krijojë mundësi qytetarëve të marrin masa, që të përfitojnë nga shërbimet audiovizive dhe gjithashtu do krijojë operatorëve, do jepet mundësi operatorëve të realizojnë në mënyrë sa më profesionale shitjen kundrejt këtyre qytetarëve. Së fundi kërkojmë një mirëkuptim nga qytetarët, pasi është e vetëdijshme që shtyrjet e her pas hershme krijojnë një lloj konfuzioni. Po është pikërisht rëndësia e madhe që ka ky proces marr parasysh dhe që shtresa e qytetarëve të cilët janë në transmetime analoge presupozohet të jenë ata më të pamundurit në këtë proces. Një ndjesë të veçantë duhet t'ia drejtojë operatorit publik, pasi është ai që mban barrën më të madhe të kostove gjatë këtij transmetimi, pasi në pjesën më të madhe nuk paguajnë ende operatorët që mbarten në këtë
transmetues. Pra një ndjesë të gjithë aktorëve në këtë treg, po të marrin parasysh që është një proces shumë i rëndësishëm, mendoj që është një masë jo e dëmshme dhe e nevojshme. Në një pyetje nëse ka. Vjen një kopje ndoshta edhe dorës. Ishte kreu Jamas, i cili njoftoi se do të ketë një shtyrje me 30 ditë afati të kalimit në transmetimet analoge për 4 qytete kryesore të Shqipërisë. Ndërkohë i rikthehemi edhe një herë kronikës që anoncuam pak më parë, zoti Bushati në mbledhjen e kryesisë Partisë Socialiste, ish-ministri i jashtëm ka dalë hapur kundër qëndrimeve të partisë në lidhje me rastin e Valdrin Pjetrit. Bushati e cilëson të gabuar vendimin për shkarkime masive në Shkodër dhe kërkon trajtim me rrënjë të fenomenit Pjetrit, duke nisur nga pranimi i përgjegjësive dhe kërkimi i faljes ndaj qytetarëve. Si pjesë të gabimeve të Partisë Socialiste, Bushati përmend edhe rikthimin në parti të personave të larguar me të shkuar të dyshimit. Reagimi i Partisë Socialiste për rastin e Valdrin Pjetrit, si dhe shkarkimet në masë në nivel drejtorësh në Shkodër të kërkuara nga kryeministri Rama, janë cilësuar të gabuara nga ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati. Madje ky i fundit nuk ka nguruar që të gjitha rezervat e tij për mënyrën se si është drejtuar dega e Partisë Socialiste në Shkodër, ti përmbledh në një letër dërguar kryesisë së Partisë Socialiste për shqyrtim. Unë kam bërë një letër kryesisë Partisë Socialiste për shqetësimet që kam ngritur për situatën atje. Vërteta është që me delegimin tim në 2016 për disa fenomene unë kam pasur mundësi për t'i trajtuar brenda strukturave të Partisë Socialiste. Mendoj që me rastin e fundit në Shkodër ne kemi paranesh pikën e derdhjes për një fenomen të cilin duhet ta trajtojmë në mënyrën më agresive të mundshme. Paraardhësi Valdrin Pjetrit në postin e drejtuesit politik të PS-s për qarkun Shkodër, i shkarkuar nga kryeministri Rama në korrik të këtij viti, thotë se Partia Socialiste po gabon duke e zhvendosur vëmendjen tek pasoja dhe jo tek rrënjët e problemit. Kjo nuk është një çështje që mund trajtohet thjesht dhe vetëm në mënyrë ligjore, në mënyrë procedurale, as me shvendosje vëmendje për shkarkime në masë të njerëzve që s'kan asnjë lidhje dhe asnjë fajësi me situatën e krijuar. Tani më kjo është një çështje që shkon përtej mureve të një organizate politike. Bushati thotë se është koha që Partia Socialiste të pranojë përgjegjësinë politike si dhe të kërkojë falje për gabimet. Ne kemi përgjegjësinë si politikan për të hapur një debat dhe për të trajtuar rrënjët e këtij fenomeni dhe jo për të menaxhuar pasojat. Në rast se përgjegjësia për të kaluar në secilit është një përgjegjësi individuale dhe ligjore, ne na takon që të njohim realitetin, të njohim përgjegjësinë politike, të themi edhe na falni për raste në fjalë dhe për komunitete të caktuara. E si për t'ilustruar gabimet e bëra nga partia e tij, Bushati përmend si fakt të rikthimin në parti të personave me të shkuar të dyshimt, të cilët vite më parë u nxorrën jashtë së PS-s, veprim që aso kohë u përshëndet dhe nga partnerët. Dhe ato gabime që kemi bërë në të shkuarën, kur njerëz që kishin një të kaluar dyshimt i përjashtuam nga radhët tona, u përshëndetëm publikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fatkeqësisht u rikthyen në tryezat tona vendimarrëse dhe sot na duhet për fat keq të administrojmë pasojat e këtyre gabimeve. Sipas Bushatit është koha që Partia Socialiste t'i nënshtrohet një reforme të thellë, paralelisht kjo me një debat publik. Çdo individ që fshet të shkuarën kriminale do të mbajë përgjegjësi personale pa patur asnjë ndikim në Partinë Socialiste. Kështu shpreh sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla pas mbylljes së mbledhjes së kryesis. Balla deklaroi se do të kërkohet forcimi mekanizmave ligjor që do ta pengojnë futjen e këtyre individëve në politikë. Tauland Balla, ndryshe nga Ditmir Bushati që rastin Pjetri e pasi një moment reflektimi dhe një kërkim ndjese ndaj qytetarëve të Shkodrës, ai largoi përgjegjësinë nga Partia Socialiste, duke e haturuar atë vetëm individit Valdrin Pjetri. Nuk e kam dëgjuar çfarë ka thënë zoti Bushati. Sigurisht brenda Partisë Socialiste gjithmonë kemi diskutime, kemi këndvështrime ndryshme për çështje të caktuara. I kemi kërkuar popullit të Shkodrës ndjesë për këtë kandidaturë, por kujtoj këtu që përgjegjësia është vetëm personale. Balla dha mesazhin se përkudo që do të ketë rekorde të fshehura
dhe është pjesë e strukturës së Partisë Socialiste, nuk do të ketë asnjë mbrojtje. Ai la të kuptohet se edhe me zotin Kajmaku, nëse do të vërtetohet se do të ketë njëjtin problem, Partia Socialiste do të distancohet. Në çdo rast, Partia Socialiste e Shqipërisë ka vënë një standard në politikën shqiptare kur nuk kemi bërë mburoj për askënd. Në rast se forca tjera politike merrshin gavetat dhe shkonin ushqenin Xhelal Mziun në derë të burgut, Partia Socialiste nuk e ka bërë kurrë dhe nuk ka bërë. Kryeministri Rama ka rishprehur në kryesi domosdoshmërinë që përgjegjësinë personale të personave të cilët nuk deklarojnë të shkuarën e tyre ta shpërsojë përmes mekanizmave ligjor. Demokratët kanë publikuar dokumente të reja që sipas tyre vërtetojnë se kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku është arrestuar në Greqi me emrin Jorgo Toto. Gent Strazimiri tha se dy dokumentet e marra nga sistemi Teams mbajnë emrat Jorgo Toto dhe Agim Kajmaku, por kanë fotografinë e të njëjtit person. Partia Demokratike vazhdon të publikojë prova të reja që vërtetojnë se Jorgo Toto, i arrestuar në Greqi në vitin 2003 me akuzën e falsifikimit të parave, është kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku. Nga Selia Blu, Gent Strazimiri publikoi pasaportën e shtetasit Agim Kajmaku, të marrë nga sistemi Teams, fotografia e të cilit është e njëjtë me atë të pasaportës së publikuar disa ditë më parë nga PD, e cila i përkiste shtetasit Jorgo Toto. Ky dokument i marrë nga sistemi Teams, dokumenti numër 1, është me foton e Jorgo Totos në pasaportën me numër Z014 8497, me të cilën edhe është arrestuar. Dokumenti i dytë është po ashtu i nxjerrë nga sistemi Teams dhe tregon pasaportën me emrin Agim Kajmaku por me të njëjtën foto, si dhe Jorgo Toto në pasaportën me të cilën është arrestuar. Krahasimi i dy fotove, që janë të njëjtit person, vërteton se personi i kërkuar në emrin Jorgo Toto në fakt është Agim Kajmaku. Strazimiri deklaron se Kajmaku duhet të largohet nga politika dhe se duhet të merret si i pandehur jo vetëm në Greqi, por edhe në Shqipëri, sepse ka shkelur ligjin e dekriminalizimit, por sipas Strazimirit, kryebashkiakun e Vorës po e mbron Edi Rama. Provat janë të pakontestueshme dhe Agim Kajmaku apo Jorgo Toto duhet largohet dhe të merret i pandehur për veprën e tij penale të kryer në shtetin grek dhe për veprën penale të mashtrimit në deklarimet e formularit dekriminalizimit të kryer në Shqipëri. Por ai nuk largohet sepse e mbron Edi Rama. Edi Rama e mbron sepse ai është përfaqësuesi ideal i modelit kriminal të qeverisjes. Një ditë më parë, Partia Demokratike akuzoi se kompania e fidaneve e Agim Kajmakut ka përfituar nga tendrat publik rreth 2.6 milion euro, shumë nga të cilat sipas PD janë përfituar pagar. Giuseppe Conte mori sot mandatin nga presidenti Mattarella për të formuar qeverinë e re të Italisë. Conte tashmë pritet të nisë punën për të përzgjedhur ministrat e rinj të ekzekutivit. Ndërkohë Salvini kritikoi Partinë Demokratike se ndonë se nuk fitoi zgjedhjet, përfundoi në qeveri. Presidenti i Italisë Sergio Mattarella i dha Giuseppe Contes mandatin për të formuar qeverinë e re, pasi lëvizja 5 yjet në Itali konfirmoi planet për një koalicion me Partinë Demokratike. Koalicioni i ri zgjodhi kryeministrin e larguar italian Giuseppe Conte. Mattarella u takua me Conten të njëjtën në mëngjes për ta caktuar zyrtarisht atë si kryeministrin e zgjedhur. Pas takimit, Conte do të përgatisë një program për qeverinë e ardhshme të koalicionit dhe të përzgjedhë ministrat. Nëse ai ka sukses, presidenti pritet të ratifikojë koalicionin. Duke folur para gazetarëve më herët, Luigi Di Maio i 5 yjeve tha gjithashtu se partnerët e ish koalicionit Lega i kishin ofruar atij kryeministrinë në mënyrë që ata të mund të rithemelonin përsëri koalicionin, por ai nuk kishte pranuar. Duke folur para gazetarëve, Salvini akuzoi Partinë Demokratike se gjithmonë humbet zgjedhjet, por përfundon gjithsesi në pushtet kundër vullnetit të italianëve. Në Maqedoninë e Veriut ka nisur procedura për shkarkimin e prokurores Katica Janeva. Kjo e fundit, e cila ndodhet në paraburgim, akuzohet për një rast të rënd korrupsioni. Kryetari i Këshillit të Prokurorëve në Maqedoninë e Veriut, pas shqyrtimit të dokumentacionit nga Prokuroria për krim të organizuar, ka miratuar vendimin për fillimin e procedurës së shkarkimit të prokurores speciale Katica Janeva. Sot Këshilli i Prokurorëve Publik një zëri ka miratuar se janë plotësuar kushtet për fillimin e procedurës për shkarkim të prokurores speciale Janeva, u shpreh kryetari i Këshillit të Prokurorëve. Në çështjen e njohur si zhvatja për post prokurores Katica Janeva, të dyshuar janë edhe dy biznesmen, Bojan Jovanovski, njohur me nofkën Boki 13 dhe Zoran Milevski, njohur si Zoki Kiqe, të cilët dyshohet se kanë zhvatur biznesmen përmes Janevës.
Dyshimet e prokurorisë janë se ata kanë marrë rreth 1.5 milion euro vetëm nga biznesmeni Oreç Kamçev për t'ia lehtësuar procedurën hetimore për pastrim parash në çështjen perandoria. Ndrojmë temën e informacioneve tona, flasim tani për AKU-n, e cila ka bllokuar subjektin Afrim Bici me aktivitet magazin mielli dhe ushqimi për Blegtorin në Fushkruj, që operonte prej 18 vitesh në treg dhe pas një kontroll deri tani. Gjithashtu u mori edhe masa ndëshkuese me gjob në vlerën e 3.15 milion lekëve. Shkak për masat e marra ishin kushtet e rënda higjieno-sanitare që u konstatuan në subjektin që kontrollohej për herë të parë në fakt nga AKU. Produktet u gjetën të hedhura në dyshemë, ndërsa përpos pranisë lagështis kishte edhe brejtës të ngordhur, merimanga, krimba dhe parazit të tjerë. Produktet ushqimore ruheshin në të njëjtin ambient me plehrat kimik, ndërsa frigoriferi i përshtatur për depozit misri kishte prani të theksuar ndryshku. Lëvizja e produktit sipas numrit të lotit ose datës së skadencës nuk regjistrohej për gjurmim dhe manuali i vet kontrollit nuk zbatohej. Në magazin u gjendën 30 ton miell dhe rreth 111.6 ton ushqime për kafsh, si krunde, tërshër, soj, miell gruri, mistri dhe elbi. Organizata botërore e shëndetësisë vren se në Shqipëri fruthi nuk mund të konsiderohet i eliminuar. Ekspertët paralajmërojnë se dezinformimi në rrjetet sociale për vaksinën e fruthit ka bërë që sëmundja të përhapet në mënyrë të frikshme. Nëse nuk do të merren masa, do të ketë vdekje tragjike, paralajmëron kështu drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën. Sëmundja e fruthit po përhapet me shpejtësi nëpër Europë, përfshirë Shqipërinë, bën të ditur Organizata Botërore e Shëndetësisë. Vendi ynë është ndër 4 shtetet ku sëmundja konsiderohej e eliminuar sipas kësaj organizate. Duke u bazuar në shifrat e vitit 2018, sëmundja e fruthit nuk konsiderohet më e eliminuar në Shqipëri, Mbretërinë e Bashkuar, Greqi dhe në Republikën Çeke. Në Shqipëri numërohen 1466 raste për vitin 2018 dhe 475 raste për këtë vit. Ganter Faf, drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, i cili është në krye të Komisionit për eliminimin e fruthit dhe rubeolës, tha se shifrat janë shqetësuese. Nëse nuk merren masa të qëndrueshme nga çdo vend, fëmijët dhe të rriturit do të vuajnë nga dhimbjet dhe disa do të vdesin tragjikisht, u shpreh ai. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka konstatuar rreth 90.000 raste fruthi në 48 shtete europiane, nga janari deri në qershor të këtij viti, numër që është sa dyfishi një viti më parë. Fruthi konsiderohet nga ekspertët i eliminuar kur nuk ka prezencë të sëmundjes për 12 muaj ose më tepër në një zonë të caktuar gjeografike. Ndërsa sëmundja konsiderohet jashtëzakonisht ngjitse, mund të parandalohet me 2 doza vaksine. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka ngritur alarmin gjatë muajve të kaluar lidhur me vaksinimin, edhe pse në Shqipëri dhe në 3 shtetet e tjera nuk ka dobësi në mbulimin e vendit për vaksinim. OBSH vëren se rastet e shtuara të fruthit lidhen edhe me dezinformimin që qarkullon në rrjetet sociale për mos vaksinim, ka disa rryma që e lidhin atë me fen dhe disa të tjera me autizmin. Mos vaksinimi është jo vetëm i rrezikshëm, por ndihmon në përhapjen e mëtejshme të tij. Për ne kjo çështje është kritike dhe duhet që bashkarisht të mbrojmë shëndetin dhe jetët e njerëzve, deklaroi Organizata Botërore e Shëndetësisë. Instituti i Statistikave ka publikuar një raport me treguesit e shëndetit publik për vitin që lam pas. Rezulton se vendi ynë ka 3 shtretër spitalor për 1.000 banor, ndërsa numri i vizitave tek mjeku ishte 8.200.000. Shqipëria renditet ndër vendet me numër të ulët shtretërish spitalor në raport me popullsinë. Sipas të dhënave që ka publikuar Instituti i Statistikave, Shqipëria ka në dispozicion 3 shtretër për 1.000 banor, duke u renditur e shtata në Europë. Edhe në krahasim me vendet e rajonit, Shqipëria ka një diferencë të dukshme. Na i kalon Maqedonia e Veriut dhe Serbia, ndërsa rekordin e mban Gjermania me 8.1 shtretër për 1.000 banor. Në vitin 2018 u shtruan rreth 279.000 persona në spitalet publike, dhe ky është niveli më i lartë i të shtruarve që raportohet që nga viti 2014. Në raport me një vit më parë, numri të shtruarve në spitale u rrit me 2.2%, në të njëjtën linjë është rritur në ditë dhe qëndrimi në spital në 5.5 ditë. Sipas Instat, në vitin 2018 numri i vizitave gjithsej në shërbimin parsor ishte 8.200.000, mesatarisht 3 kontakte me mjekun për person në vit. Sa kaq që ndërhyrjet kirurgjikale në spitalet publike gjatë vitit që lan pas
Janë 64.900 duke shënuar një rritje me 13% krahasuar me vitin 2017. News24 siguron fotot e dy vëllezërve Kusi të akuzuar për vrasjen e 26 vjeçarit Indrit Çelaj në Tiranë. Griseldo dhe Albano Kusi u shpallën në kërkim nga policia pas ngjarjes së 22 gushtit, ku 26 vjeçari Çelaj u qellua me plumb në kokë teksa montonte kondicionerët në një vilë në pronësi të vëllezërve Kusi. Në fakt, si kur se shihet në këto dy foto, janë dy vëllezërit Griseldo dhe Albano Kusi të dyshuar për vrasjen me dashje të punëtorit të kondicionerëve Indrit Çelaj. Në fakt, 26 vjeçari Çelaj u vra në vilën luksoze të vëllezërve Kusi. Aktualisht për këtë ngjarje rënd të ndodhur pak ditë parë në zemër të kryeqytetit, janë arrestuar 4 persona, mes tyre dhe bujar Kusi, babai i dy vëllezërve të cilët shihen në këto foto që në fakt News24 sjell për herë të parë imazhin e dy personave të dyshuar, të cilët ndodhen në arrati dhe kërkimet policore të deritanishme për arrestimin e tyre nuk kanë dhënë rezultat. Duhet të saktësoj se ditën e diel gjykata e Tiranës saktoi masën e sigurisë arrest me burg ndaj dy vëllezërve Griseldo dhe Albano Kusi, konkretisht dy persona që shihen në këto foto për akuzën e vrasjes me dashje. Në fakt, policia i kishte shpallur në kërkim si të dyshuar, por duke qenë se kërkimi policor ka një afat të caktuar, mbi bazën e provave të siguruara nga dy prokurorët Julian Zonja dhe Ida Ahmetli, gjykatësi Sokoltona vendosi të caktoj masën e sigurisë arrest me burg dhe mbi këtë bazë policia i shpall ato në kërkim sërish, por gjithashtu i shpall edhe në kërkim ndërkombëtar, kur kërkimet brenda vendit nuk japin rezultat. Duhet të saktësoj se News24 për gjatë ditëve të fundit ka sjellë dëshmitë ekskluzive të punëtorëve të cilët kanë identifikuar Griseldo Kusin si personin që qelloi për vdekje Indrit Çelajn pas një debati. Në fakt, as debat nuk ka patur, po pas kërkesës së llogarisë që Griseldo Kusi i ka bërë punëtorit të kondicionerëve sepse po hapte një vrim në murin e tualetit me trapan. Në fakt, punëtori është përgjigjur se nuk e kishte iden sepse kështu ishte kërkuar nga personat që e mbikëqyrin dhe me njëherë më pas Griseldo Kusi e ka qelluar për vdekje dhe më e rënda është se ai në fakt nuk ka rreshtur së kryeri veprime për të fshehur të vërtetën për këtë ngjarje. Nga njëra anë, jo vetëm që është tentuar të shitet si një rënje nga skela e punëtorit të kondicionerëve, por nga ana tjetër, ai ka ndezur dritën e celularit, ka gjetur gzhojën që kishte qitur me armën e tij pistolet, e ka marrë atë dhe më pas me të shpejtë është larguar, është takuar në lokalin përballë vilës luksoze në kohën kur Indrit Çelaj ndodhej në grahmat e fundit në ambientet e jashtme të vilës, ka bërë planin për ta fshehur ngjarjen dhe më pas ka shkuar në periferi të Tiranës, atje ku fshihej në një ish piceri shtetasi Lorenz Veliaj, duke i kërkuar këtij të fundit që të pranonte në fakt ngjarjen e rëndë dhe ta merrte ato përsipër duke i premtuar shumë çka. Por Lorenz Veliaj, sikurse News24 ka raportuar më herët, duke u ndier i mashtruar nga Griseldo Kusi, ka vendosur të vetë dorëzohet në polici të rrofejt të gjithë të vërtetën dhe më pas edhe mbi bazën e dëshmive të punëtorëve që në fakt kanë rrëfyer se Griseldo Kusi është ekzekutor i të ndjerit Indrit Çelaj, është bërë edhe zbardhja e ngjarjes. 4 persona janë tashmë në masën e sigurisë, 3 prej cilëve në masën e sigurisë arrest me burg dhe njëri nga punëtorët në masën e sigurisë arrest shtëpie për akuzat e veprimeve që pengojnë zbardhjen së vërtetës dhe moskallëzim krimi, ndërkohë 2 vëllezërit Kusi, këto që shihen në foto, janë në kërkim për akuzën e vrasjes me dashje kryer në bashkëpunim. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Detajet të reja nga vrasja mafioze ish policit 26 vjeçar Santiago Malko 2 ditë më parë në kryeqytet, ndërsa policia e Tiranës ka sekuestruar 2 aparatë celular të viktimës, prej nga pritet të zbulohen komunikimet e tij të fundit dhe që shpresohet të japin indicie për zbardhjen e krimit. Gjithashtu policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të lavazhit afër vendit të krimit, nga ku arrit të zbardhej e plot dinamika e vrasjes. Automjeti tip BMW X5 me cilin udhëtonte viktima ka qenë duke lëvizur në rrugën Xhanfize Keko në drejtim të zonës së Freskut. Ai është ndjekur gjatë gjithë rrugës nga një automjet Benz së klas me të cilin lëviznin autorët e vrasjes. Kur ka qenë përpara pikës së lavazhit për arsye ende të paqarta për policin,
Mjeti 26 vjeçarit Malko ka frenuar. Në ato momente atentatorët kanë parakaluar dhe kur kanë qenë paralel me të kanë qelluar në drejtim të të riut. Ai ka tentuar të devijojë rrugën duke shtuar shpejtësinë, por nuk ka mundur, pasi ka humbur jetën nga breshëria e plumbave dhe mjeti i tij është përplasur me një mur rrethues. Dyshohet se në momentin kur BMW X5 ka frenuar, 26 vjeçari ka marrë një telefonat, ndërkohë pak minuta pas ngjarjes së rënd, policia gjeti në fshatin Ferras një mjet të djegur tip Benz C-klas i cili ju përkiste autorëve. Ai ishte me targa false dhe i vjedhur në qarkun e Lezhës një vit më parë. Në polici qëndrojnë të shoqëruar disa persona, ndërsa hetimet janë përqendruar tek aktiviteti i lojrave të fatit dhe konflikteve për prishje pazari droga. Pasi Gjermania dha okejn për ekstradimin e Arbër Çekajt, ndërkohë që pritet të shqyrtohet kërkesa e tij për azil në këtë shtet, në Shqipëri, Prokuroria për Krimet e Rënda vion hetimet për trafikimin e 613 kilogramëve kokainë, sasisë rekord të kapur në shkurt të vitit të kaluar në magazinat e biznesmenit Bananeve. Prokuroria ka regjistruar një tjetër dosje dhe po vion hetimet për të identifikuar bashkëpunëtorët e Arbër Çekajt. Në shtator, pritet të rifilloj procesi i gjykimit, prej nga do të pyeten dëshmitar. Hetimet e reja mbi dosjen e kokainës pritet të nxjerrin në dritë mjaft fakte që do të ndihmojnë prokurorin për zbardhjen e plot të këtij trafiku. Për zbulimin e trafikimit të kësaj sasie rekord kokaine, prokuroria po heton dhe po bashkëpunon edhe me agjensitë partnere si Gjermania e vende të tjera. Kjo ishte sasia më e madhe e kokainës që futej ndonjëherë në Shqipëri, por edhe në vendet përreth dhe kapte vlerën e 180.000 eurove nëse nxirrej në treg. Kokaina u kap në magazinat e biznesmenit të Çeka, i cili është arrestuar në Gjermani dhe nuk dihet ende koha se kur do të ekstradohet për të përballur me drejtsinë shqiptare. Gjykata në Durrës është shtyu për në 10 shtator seancën për ekstradimin e shtetasit rus Rasul Miklaev, i arrestuar për lidhje me organizata terroriste. Në seancë, Miklaev i kërkoi drejtësisë shqiptare të mos e ekstradonte në Rusi, pasi aty ai rrezikonte të vritej. Ju lutem mos më deportoni në Rusi sepse atje do të më vrasin. Me këto fjalë, shtetasi rus Rasul Miklaevi është drejtuar trupës gjykuese, e cila do të shqyrtonte kërkesën për ekstradimin e tij në Rusi, pasi u arrestua në Vorë me akuzën për përfshirje dhe lidhje me organizata terroriste. Përtej kafazit të xhamt, Miklaev duke i qetë dhe madje edhe i buzëqeshur, teksa i ndihmuar nga përkthyesja ju përgjigjej pyetjeve të trupës gjykuese. Avokati 34 vjeçarit kërkoi më shumë kohë për të njohur me dosjen e klientit të tij. Trupi gjykues vendosi që seanca të shtyhej në 10 shtator, pasi këtë të njëjtë mungonte përfaqësuesi i prokurorisë. Drejtoria e antiterrorit të policisë së shtetit e ndaloi 34 vjeçarin me banim në Çeçeni në 12 korrik, në qendrën e mbyllur të emigrantëve të palishëm në Karreç të Vorës. Miklaev dyshohet se është pjesë e grupit terrorist ISIS që nga viti 2013, kur është larguar nga Rusia për në Siri. Ai është bashkuar grupi duke qenë pjesëmarrës aktiv në luftime kundër forcave qeveritare në Siri. Miklaev kishte hyrë në Shqipëri si emigrant i palishëm nga Greqia para një viti, por ishte ndaluar në doganën e Kakavijes për kalim të palishëm kufiri, që prej këtij momenti ai u mbajt në qendrën e mbyllur të emigrantëve të palishëm, ndërkohë që hetimet për veprimtarinë e tij vijojnë. 19 persona u arrestuan dhe 7 të tjerë u shpallën në kërkim pas një mega operacioni anti-kanabis zhvilluar në malsinë e Krujës. Mega operacioni vijimi i 4 operacioneve të zhvilluara më parë u finalizua pas një hetimi 3 mujor. Për 19 arrestuarit dhe 7 të shpallurit në kërkim u vendos masa arrest me burg pasi akuzohen për kultivim të bimëve narkotike kryer në bashkëpunim. Sipas policisë, ata kanë kultivuar bimë narkotike në zonën e pyllëzuar të fshatrave Shkret, Noj, Qafshtam, Picrag, Bret, Borizan të Bashkisë Krujë, ku në periudha të ndryshme janë gjetur dhe azhësuar kubik të kultivuar me fara kanabis dhe fidan kanabis. Gjatë operacionit, policia sekuestroi 33 aparatet celular dhe një armë zjarri pistolet zhurmuese. 4 persona kanë mbetur të plagosur rënd si pasojë një aksidenti të ndodhur në aksin rrugor Fush Krujt Tiranë. Në aksidentin e ndodhur mbrëmjen e djeshme janë përfshirë një autoambulancë e qytetit të Peshkopis, si edhe 2 automjete, një Volkswagen dhe një tjetër tip Smart. Për pasojë mbetën të plagosur 4 persona, 2 prej të cilëve janë identifikuar si Hysni Lifa dhe
Ideal Kaloshi, të plagosurit u transportua në spitalin e traumës në Tiranë, ku mësohet se ndodhe në gjendje të rëndë. Paraprakisht, dyshohet se shkaki i aksidentit është bërë ndërprerja në mënyrë të gabuar e rrugës nga ana e mjetit tip Volkswagen, megjithatë vjojnë hetimet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Sa kaq 5 persona mbetën të lënduar në 2 aksidente të shënuara pas ditën e së mërkurës. Një autobus u aksidentua në Shupenz, pranë urës së Topojanit, ku mbetën të plagosur 3 pasagjerë, ndërsa një automjet u aksidentua në Kavaj Rogozhin, ku u plagosën babebi. Një autobus me pasagjerë është aksidentuar pas ditën e kësaj të mërkure në Shupenz, pranë vendit të quajtur ura e Topojanit. Si pasojë e aksidentit janë dëmtuar 3 pasagjerë në autobus, të cilët ndodhen në spitalin e Peshkopis jashtë rrezikut për jetën. Autobusi është përplasur nga një automjet tip Benz me drejtues shtetasin me iniciale AK. Nga përplasja, shoferi i autobusit shtetasi me iniciale BG ka humbur drejtimin dhe ka dalë jashtë rrugës. Një aksident tjetër u shënua në mesditë në aksin rrugor Kavaj Rogozhin, ku përpasoj janë plagosur babebi, Mikel Baxhani 39 vjeç dhe vajza e tij 7 vjeçe. 2 të plagosurit u dërguan me urgjencë në spitalin e Durrësit. Babebi udhëtonin me makinën tip Audi dhe janë përplasur me një fugon mallrash. 39 vjeçari ka pësuar dëmtime në kokë dhe këmbë, ndërsa vajza 7 vjeçare ka dëmtime më të lehta. Paraprakisht, shkak e aksidentit dyshohet një tentativë për parakalim të gabuar nga automjeti tip Audi me drejtues 39 vjeçarin Mikel Baxhani. Konsultimet dhe bizneset dhe grupet e interesit për projekt ligjin e fiskalizimit do të vijojnë deri në më 15 shtator. Në mbledhjen e Këshillit të Investimeve, Ministri Anila Dena i tha se Ministria e Financave është e hapur për të parë nëse hapat e këtij projekt ligji janë të përshtatshme dhe për të bërë ndryshimet e nevojshme. Gjatë muajit gusht janë zhvilluar konsultime me bizneset dhe grupet e interesit lidhur me projekt ligjin për faturën dhe sistemin e monitorimit të qarkullimit. Ky projekt parashikon detyrimin e aplikimit të faturës elektronike dhe regjistrimin e pagesave të faturave pa para në dorë, si një fushë e re dhe deri më tani e paregulluar dhe do të jetë funksional nga viti 2021. Në mbledhjen e Këshillit të Investimeve këtë të enjte u diskutuar lidhur me projekt ligjin e fiskalizimit dhe Ministria e Financave Anila Dena i tha se faza e konsultimit do të shtyhet deri në 15 shtator. Faza e konsultimit publik mbyllet juridikisht brenda këtij muaji. Ne jemi të hapur që për arsyen e vetë faktit që muaji gusht është një muaj me limitime të burimeve njerëzore në institucionet të caktuara, por dhe nga vetë mungesa ndoshta e biznesit për ta njohur këtë projekt ligj në detaje, ta shtym marrjen e komenteve të projekt ligjit deri në datën 15 shtator. Pasi kërkojmë vërtet që ky projekt ligj të diskutohet dhe të marrë parasysh të gjithë nevojat e biznesit dhe të grupeve të interesit. Dena i theksoi se Ministria e Financave është e hapur për të parë nëse hapat e këtij projekt ligji janë të përshtatshme dhe për të bërë ndryshimet e nevojshme. Jemi të hapur për të parë dhe nëse hapat dhe fazat e këtij projektit janë adekuate. Kuptohet që janari 2020 është komentuar si një proces pak dyshues. Ne mendojmë që gjithsesi do synojmë për këto hapa dhe gjatë konsultimeve në vijim të shikojmë se kush janë ato arsye për ta negociuar. Megjithatë, diskutimi sot do të shkojë në thelb të pikave të cilat në nenet të caktuara të kontratës, të ligjit, të projekt ligjit, kanë shqetësime. A. Nuk janë të sqaruara mjaftueshëm, B. Ka nevojë për ndryshim. Në tetor pritet të fillojë projekti pilot me një grup biznesesh, ndërsa muajt e fundit të vitit do të jenë një proces intensiv informimi për bizneset. Një element shumë i rëndësishëm në këtë proces do të jetë aplikacioni që do të mundsojë lëshimin e faturave. Kompanitë që aktualisht ofrojnë shërbimin e kasave kanë në dorë që ta përshtasin vetë sistemin. Degët e mësuesis vijojnë të pësojnë rënja aplikimesh duke rrezikuar mbylljen e këtyre programeve të studimit në Universitetin e Qerem Çabej të Gjirokastrës. Këtë vit akademik, ekonomiku dhe infermieria janë 2 fakultetet që kanë tërhequr më së shumti interesin e aplikantëve.
Ekonomiku dhe infermieria janë dy fakultetet që kanë tërhequr më së shumti interesin e aplikantëve në Universitetin e Qerem Çabej të Gjirokastrës. Në përfundim të raundit të parë, rektori i universitetit i cilëson të suksesshme aplikimet nga maturantët, që kanë arritur deri në 32%. Në këtë rritje, sipas tij, ka ndikuar edhe hapja e programeve profesionale 2 vjeçare. Më të përzgjedhura kanë qenë në programet e Fakultetit të Edukimit dhe të Shkencave të Shoqërore, si dhe programet e Fakultetit Ekonomik. Nëse do të bënim një klasifikim ndryshe programet bachelor të Fakultetit Ekonomik dhe programet bachelor të infermerisë së përgjithshme dhe të infermeri mamis, pothuajse janë në të njëjtat nivele se vitin e kaluar, megjithëse nota mesatare këtë vit akademik është rritur nga 6 në 6.5. U hap edhe një program i ri profesional 2 vjeçar në fushën e bibliotekës. Vendosja e notës mesatare 7.5 duket se ka qenë faktor penalizues për degët e mësuesisë, të cilat vitet e fundit kanë pësuar rënje aplikimesh, duke rrezikuar mbylljen e këtyre programeve të studimit. Maturantët nuk kanë qenë të motivuar për të shkuar drejt programe të mësuesisë, kur nuk ka kërkesa shumë për vende pune. Ndaj janë orientuar më shumë drejt atyre programeve për të cilët maturantët mendojnë se për momentin dhe perspektivën ka kërkesa për vende pune. Ndaj janë orientuar më shumë tek programet të fushës së trashëgimisë kulturore, të turizmit të përgjithësi, të bizneseve të ndryshme. Shtimi i programeve në përputhje me kërkesat e tregut ka tërhequr vëmendjen e aplikantëve që synojnë të kryejnë studimet në Universitetin e Gjirokastrës, që prej gati një dekade ka njohur rënje të ndjeshme të numrit të studentëve nga viti në vit. Ndërsa në vitin 2012 kuota e institucionit më të rëndësishëm arsimor, kulturor dhe shkencor në jug të vendit ishte mbi 2000, sot kufiri maksimal i tyre është 800 studentë. Më shumë se 350.000 flet dokumente që datojnë nga shekulli 15 deri në çerekun e parë të shekullit të 20 mbi Shqipërinë dhe shqiptarët janë marrë nga Arkivi i Stambollit dhe tashmë i përkasin Arkivit Qendror Shtetëror. Dokumentet kanë rëndësi historike, ndërsa pjesa e munguar do të mbërrisë së shpejti. Më shumë se 350.000 flet dokumente që datojnë nga shekulli 15 deri në çerekun e parë të shekullit të 20 mbi Shqipërinë dhe shqiptarët janë marrë nga Arkivi Qendror i Perandorisë Osmane me qendër në Stamboll në formë digjitale. Kjo falmarrëveshje së bashkëpunimit që Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave ka me Arkivin Qendror të Stambollit për shkëmbimin e dokumenteve arkivore nga të dyja palët. Pjesa më e madhe e tyre i përkasin shekullit të 19 dhe të 20, ku tregohet për zhvillimet në Perandorinë Osmane në territoret e banuara nga shqiptarët, reformat, kryengritjet shqiptare, masat për të shtypur ato nga Perandoria Osmane, çështje fetare, arsimore, madje edhe thellësisht çështja e shkrimit të gjuhës shqipe. Dokumenti më i vjetër daton më 8 shkurt 1455 dhe është një regjistër që përfshin Timare në Rumeli, ku përfshin qytete shqiptare si Prizreni, Janina dhe Elbasani. Në mesin e këtyre dokumenteve ndodhet edhe fermani me këshilla administrative që i është sjellë Alipash Tepelenës për të siguruar rregullin dhe qetësinë në kalat e Pargës, të Prevezës, të Potrintit, të Dubnicës, që u rimorën prej francezëve. Duke konsideruar si pasurimin më të madh të Arkivit Qendror Shtetëror me dokumente mbi historinë tonë kolektive kombëtare, të ndodhur në një dhurim të vetëm, drejtori i këtij institucioni, Ardit Bido, tha se pjesa tjetër e dokumenteve që Arkivi i Stambollit ka mbi Shqipërinë dhe shqiptarët pritet të merret shumë shpejt. Edhe pjesa tjetër e materialeve po ashtu janë shumë të rëndësishme, janë shkresa, urdhëresa, fermane që japin një pasqyrë mbi zhvillimet politike dhe shoqërore të shqiptarëve në Perandorinë Osmane, ndër të tjera ka dhëna biografike për shembull për Ismail Qemalin, si në punës i administratës osmane dhe të tjera. I frymëzuar nga humanizmi shqiptares më të famshme në botë, Nën Terezës, Sokol Guga ka vendosur të ndihmojë të varfrit përmes një spektakli ku do të dhurojnë art, 4 apartamente dhe 100 vende pune. Ai ka menduar të përmbushë edhe misionin e tij për të bërë të lumtur shumë familje shqiptare. I frymëzuar nga humanizmi shqiptares më të famshme në botë, Nën Terezës, Sokol Guga ka vendosur të ndihmojë të varfrit përmes një spektakli ku do të dhurojnë art. Ai ka menduar të përmbush edhe misionin e tij për të bërë të lumtur shumë familje shqiptare. Do të jetë një program ku do të dhurohen 4 apartamente, do të dhurohen edhe 100 vende pune atë mbrëmje. Me destinacion Prishtinën, Guga ka vendosur që të nderojë për humanizmin e tyre edhe 12 personalitete që kanë kontribuar për realizimin e kësaj ideje.
Sigurisht, spektakli do të ketë edhe karakter artistik, sepse është një program televiziv, me artistë që do të vinë nga jashtë, do të jetë Danilo Zeka, prima balerini i Athinës, i cili do të vi në Kosovë, do të jetë sopranoja me famë europiane Arlinda Morava, e cila do të shkeli në Prishtinë, do të jetë sopranoja Adelina Paloja nga Filharmonia e Kosovës, grupi Korona, ansambli Prishtina, pra një buqet e bukur artistike për t'i dhënë kësaj shfaqje ngjyrime në këtë aktivitet madh humanitar. Janë 12 personalitetet të cilët do të vlerësohen atë mbrëmje për humanizmin e tyre që kanë bërë ndër vite, 12 biznesmen të cilët do të marrin kupën e Nën Terezës. Skenografi Bashkim Zahaj, i cili është bashkuar kësaj ideje, zbulon gjithashtu disa detaje lidhur me spektaklin e 21 shtatorit. Kemi bërë një gjetje, unë kam afruar një gjetje, shpresoj që kjo gjetje të jetë interesante, ta ndihmoj shumë spektaklin. Skenografia ka një spacio goxha, është ndërtuar mbi një podium, ku ka një plastik të caktuar, ku ka një vend për orkestrën, që evidentohet se është në plan të parë, ngjyrat do të jenë të ngrohta, do të jetë vishnja e kuqja, dhe sigurisht dhe fondali do të jetë një fondal që simbolizon shamin e Nën Terezës, është ai simboli me ato vijat të blu në fushë të bardhë, të cilën unë e kam përdorur edhe si një element signifikativ. Pas këtij eventi të përmasave të mëdha sipas organizatorëve, Sokol Guga do të vijojë me punën për edicionin e këtij viti të Krishtlindje në Tiranë. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në News24, duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj. Ju ftoj të klikoni në balkanweb.com, aty njeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton një klik në live streaming që gjeni në balkanweb.com. Ndajemi këtu së bashku, mirupafshim.